Përshëndetje, unë jam Egi, menaxhere e Kaldewei për Tauren Group. Jam sot këtu për t'ju prezantuar çfarë i bën të pazëvendësueshme produktet Kaldewei. Përgjigja është shumë e thjeshtë. Materiali unik, çelik i emeluar, i cili është i përbërë prej grimcave të xhamit, metalit, rërës dhe mineraleve. Ja cilat janë disa nga avantazhet e këtij materiali të patentuar vetëm nga Kaldewei. 30 vite garanci, produkt i përjetshëm. Ky material është i pathyeshëm. Nuk gërvishtet. Është rezistent ndaj zjarrit dhe rrezeve ultraviolet. Rezistent ndaj çdo lloj kimikati. Pastrohet me lehtësi, duke ofruar higjienë maksimale. Ky material ruan pamjen dhe cilësinë njësoj si ditën e parë për dekada me radhë. Kaldewei është produkti i së ardhmes.